Së dyti, çfarë mund të them, çfarë përfundim mund të them nisur nga këto informacione, nga rileximi apo rivizitimi i tyre, është që kjo çështje natyrisht do duhet lexuar ose do duhet pritur një moment kur ato që janë informacione më të detajuara do të bëhen publike apo do fillojnë rrjedhin të bëhen disponibël për publikun, sepse saç kuptoj deri më tani po, është e vërtet që ka patur një hetim brendshëm. Zoti Basha ka të drejtë nga pikpamja, po themi, penale, në momentin që ka patur një hetim të brendshëm pra nga prokuroria dhe e mbyllur hetimet, ai është i shfaqur. Por ama, kjo është një çështje mjaft komplekse që lidhet me pastrimin e parave, që lidhet me hetimin ndërkombëtar të rrugës si bëjnë paratë nëpër guaska fiskale, dhe unë shoh thuajse të pamundur që prokuroria shqiptare pa një bashkëpunim të vërtet me hetimet me organet amerikane të hetimit apo organet perëndimore ka të vështirë që të dali deri në fund kësaj çështje. Do thotë, nëse ka informacione të reja, sipas këtij lajmi që ju përcollët, inteligjenca amerikane është duke informuar privatisht secilin prej vendeve. Pra, në rastin konkret të Shqipërisë, duhet të presim nëse rrjedhin informacione. Ama do duhet të them për ta mbyllur që kjo çështje ngjan se po përdoret brenda Partisë Demokratike për të larë hesapet apo për të mbyllur çdo mundësi rikthimi të Zotit Basha në krye të PD-s. Ata që sot janë njerëzit e Zotit Berisha, pas një reagim të Zotit Polla, po e përdorin këtë moment për të dalë duar jashtë nga ajo që mund të ketë ndodhur dhe thënë duam audit brendshëm se çfarë ka ndodhur me paratë. Është një mënyrë për të përgjegjësuar vetëm Bashën, nëse ka ndodhur diçka e tillë, dhe jo të tjerë që mund të kenë patur dieni apo që do duhet të kishin patur dieni. Zoti Berisha për të vërtetë do dalë edhe veta në rikthimin e tij e ka përdorur pak në me natyrë kështu presionin ndaj Bashës në fakt të tillë. Mirpo ne dim vetëm kaq sa dim, thjesht vetëm por rilexojmë ato që dim në një mënyrë, po themi, më koherente dhe më të besueshme, pa marrë një qëndrim të prerë. Nëse ky 500.000 euro për cilën flitet, është ai 500.000 euro që është përdorur nëpërmjet një trekëndshi lëvizje parash për të përfunduar pastaj tek ajo kompani që ka mundësuar takimin e Zotit Basha me presidentin Trump.